I ftohti polar që ka goditur vendin tonë në mënyrë të papritur e ka shndërruar problemin e ngrohjes në kryetem të ditës. Për fat të keq, këto temperatura ekstreme përkojnë edhe me rritjen e çmimit të energjisë elektrike. Një mini sondazh i realizuar nga Adrianet e rendit ngrohjen me korrent si mundësin më pak të preferuar të dursakve. Në këto kushte nuk mungojnë edhe alternativat më pak të kushtueshme si ngrohja me dru, me gaz, duke arritur deri tek ajo më ekonomikja, sikurse është ngrohja vetëm me batanie, duke shtuar mbulesat mbi krevat, apo pse jo edhe duke ecur me batanie mbi shpinë në shtëpi. Me çfarë ngroheni në shtëpi? Po, me sobdruri. Sobdruri sepse energjia elektrike s'përballohet sot. Me këto kushte që janë bërë, është jashtë çdo aspekti që të ngrohesh me energji elektrike. A është vështirë ti sigurosh drut në kohët e sotme? Vështirë. Vështirë është sigurosh gjithçka, jo më drut. Sa kushton një metër kub drut? Po, diku te 3000 lek treja besoj unë. Më ekonomike se të ngrohesh me korrent apo jo? Shumë më ekonomike. Korrenti thjesht edhe për ndriçim nuk po përdoret më, gjithë po kurse, jo më të ngrohet me korrent. Unë më ngrohem me katër faqet e murit. Masi jo. Sa jam e qiram na hoqë nga shtëpia, e çka të ngrohem unë? Kush ka më numër mund që do? Ky më abeti, i ngrohjes. Me korrent. Kur a shkoa me diell? Kur a shkoa keqe me korrent? A ju liverdisë të ngroni me korrent pasi kushton? Jo, po që për nga keqa. Nga keqa, jo nga e mira. Të thash, kur është koha mirë, darëm djel. Me batanie krave. Me batanie, katër batanie. Unë fakt futem batanie, pasi jetoj dhe vetëm fëmijët i kam largë. Shë që nuk e kam pas nevojshme me ngrof. Kushton shumë ngroja me korrent? Po normale, kushton. Unë me gaz për vetë, për tjelë së di. Në kushtet kur trupi njerëzor funksionon normalisht, vetëm kur ruan temperaturën normale të tij 36.5 gradë Celsius, ardhja e temperaturave polare në Durrës ka nxjerrë në dukje një problem të mpret të qyteteve tona. Për fat të keq, në asnjërin prej qyteteve tona nuk gjen të instaluar sistemin e ngrohjes së centralizuar në banesa dhe pallate. Përballë këtij realiteti, ne ngrohemi si të mundemi dhe me çfarë të mundemi. Problemi është vërtet i mpret dhe jo vetëm social, por edhe shëndetësor, pasi qëndrimi në shtëpi në kushtet e temperaturave të ftohta mund të na përballë me shumë sëmundje.